E kemi, dikon në linë, nuk e di a kemi një princesh apo një princ? Mirë mëngjesi. O, Zoj, mirë mëngjesi, kush na thret? Hanifja nga Peja. Zoni Hanife, më duket je rregullt në linjen tonë telefonike. Jo. Do thot je për herë të parë. Je për herë të parë. Ani, Zoni Hanife, të uroj shumë fat. Faleminderit. Edhe shpresoj që kime fitu. Inshallah. Hajde, po e provojmë. Na po mundohemi të paktën me edhe një mundësi e dytë. Një pako me produkte të Prinz Coafe Turke shkon për ty, Zoni Hanife. Faleminderit shumë. Shijoje shumë, faleminderit shumë. Mos harro, gjatë në momentin që vjen pako, dërzohet tek te nga posa Mikmek, kur e qel pako në ato e kontrolon mira, se janë 20.000 shpërblimet, shpërndoame kudo, nuk i dihet fatet. Faleminderit shumë, kaloj me tjetrin telefonues, se shohim se kush është, kush lajmërohet, ka cili vend lajmërohet. E kemi zonjë, e kemi sotri, princ, princesh, të shohim. Alo? Alo? Ja, që shto me që biset nuk mëjtë dëgjoj. Kush në atrat? Alo, Ajmoni nga Peja. Edhe një herë? Jo, nga Peja. Po, po, ane. Urojmë keni fatë. Peja sot nga i ka bloku linjen. Peja sot numër ne. Fatë e rënë të tërzoj. Të përshëndesim shumë, faleminderit për pjesëmarrje. Gjithsesi që uroj shumë të keni fat edhe herave të tjera, ne jemi çdo ditë, ju presim nga hëna deri të premten, në luajn shpërblyse, keni mundësi telefononi, keni mundësi me fitu, nëherë na i donë ma shumë, nëherë ma pak, krejt në varët qysh është përsa këtu fati. Hajde të shkoj për tjetër telefonus. Alo, alo, kush në atret? Minire, nga të rizoj. Po, si të kemi, moj zonja, Minire? E s'ka zafë e zhvishka. Par? Si t'kemi, atë kemi mirë. Mirë të jam për joshë, nësë kam të po televizor, atë kur gjaveq e rokë, atë ashtët dhe me... E, të zonja Minire, paske rokë, mirë. E rëve, bje e ku më rokë, bje jo par, bje e ku më rokë, se të dhe në më konë, ta beton që të më ka doshë, Minire, atë ta kur gjaveq. A ke fitu? Jo, valla, inshallah sot më dan. Hajde, zonja Minir, uroj shumë që me marrë të njoha në Prishtinë e pakove, ose nuk pe dip se si e tu nga poa, po veç... O, për jashtë, në jashtë, më dohi jashtë jam. Nuk e për të televizorit, dhe që e fash e di koha që është një qëtë ko. O, zonja Minir, a sot nuk jetu fitu kur gjë? A? A sot si jetu fitu kur gjë, veç mos në arro, telefono prap në tonën. A, ta të qështë të edhe një herë për hatër të më hasë. Zonja Minire, përbes, one me shpirt, shumë du gjithë me silë dhe kitë shpërblimet mi avdonë, është e pa drejtë ndaj shikusve tjerë. Të përshëndes shumë, telefono prap të hënën, ne jemi këto edhe uroj shumë që të fitosh. Na mirë kupto edhe neve, faleminderit shumë. Po, nuk guxojmë, besom ne, se jo që zguxojmë, ne e bëjmë, por në është e pa drejtë ndaj tjerëve telefonus, cilë sigurisht i kemi edhe të regullt edhe thrasin shumë shpesh, edhe nuk jo api mas një pik tolerimi, ndoshta për ta. Hajde, shkojmë, vazhdojmë të tjetër telefonuës, të ikim në një vend tjetër të Kosovës, kush në atërët? E minjën dhe Gjilane. Hajde, po e provojmë, Zoj. Të shojmë se sa ki fatin me ma shpërblimet. Po shpresojmë në shka. Pse, mërë gja ka ndollë? Fatë herën tjetër, Zoj, zonja e minët, presim herën tjera, tung, tung. Ben, ljargohë për cësaj kamerët, din që ato tjetërën. A e një mirë krejtë studio, vështë e di. Alo, alo, kush në atrat? Alo, kush po në atrat? Lëvidja në Kristina. Të uroj shumë fatë, Zoj. Hajde po e silin në anën tjetër se e pashë dheri më tani shumë pak që lova, vetë që një shpërblem është dhënë. Bravo, një pako nga Avicena, shkoni në poliklinikën dhe laboratorin Avicena, bëni këtë analizat, kontrolloje vetën, këqyra je mirë me shëndetin.
Faleminderit shumë. Kjo është një nga pakot e mia ndoshta të preferuara për shkak se kur ka të bëj me shëndetin edhe kur flasim për shëndetin sigurisht që duhet me i kushtuar shumë rëndësi. Vazhdojmë dhe të presim telefonues tjerë, të presim dikë tjetër që do të marrë shpërblimet e tjera. Alo, alo. Nëse kemi dikë e inkuadrojmë që tani në këto momente. Alo, të dashur dëgjues, shikues në këtë rast. E kemi dikë? Alo, e kemi dikë? O, mirë mëngjesi për juve. Mirë mëngjesi. Po, kush na thret? Sevdia nga Teja. Zonja Sevdia, të urojmë shumë fat. Faleminderit. Ma e dal me ecë dika në Teja, po? Po. Se po vrejet pak ndoshta prej frymës. Ndoshta mund të krijoja zhurmën përmes telefonit. Edhe një mundësi për ty. E treta do thot herë që po e provojmë. Ma shumë për zona one, se sa krejt. Një jasë të klasik nga komodita shkom për ty, Zoj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tong, tong. Kaloj me tjetrin telefonues. Kaloj me tjetrin telefonues edhe e shohem se kush është. Alo. Kush po na thret? Faleminderit nga Faleminderit. Të përshëndesim, Zoj, të urojmë shumë fat. Hajde. Faleminderit. Krejt Zoja e kom pasë sot. Vazhdoni deri në fund me qenë krejt Zoja. Bravo. Unë nuk e di këto në këtë rast, që do të me bon. Është... Komisioni regjia, se është... Nuk e preka. Nuk e preka. Zoj, të urojmë shumë fat herën tjetër. Faleminderit shumë. Mirë mbetë që tung-tung. Vazhdojmë dhe shkojmë me tjetërin telefonues. Alo, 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 për gjithë juve që jeni së bashkë më ora 7. Kemi edhe pa kohë deri në fund të lojës shpërblyse. Pas lojës shpërblyse kemi me pasat dhe materiale tjera. Alo. Alo. Kush na thret? Shëhidje nga Manisheva. Të urojmë shumë fat, Zoj. A, bebushin e kelon, kesh për mdoket. Hajde të shojmë se ku po në ndalët. Një pako nga Avicena, nga Poliklinika dhe Laboratoria Avicena. Kjo pako ka të bëj me gjëndrën tiroide. Shkoni, bëni analizat të gjëndrës tiroide, sepse me të vërtet se cila femër edhe se cili person duhet pa tjetër që me kryn një proces të tjilë. Të falenderoj shumë, tung, tung. Qa kemi dhenë? Kemi dhenë një jasë të klasik nga komodita, një pako, regjia ma konfirmon qa kemi dhenë se i kom nga tru, një pako nga, dy pako nga Avicena, një pako me produktet princit, jasë të kuna e kemi dhenë, e kemi dhe një astëkun, një pako start nga Art Motion, kam besi shpërblimi i fundit për sot. Alo, alo. Alo. Jo, përshëndetje. O, kemi një zëmashkulli sot. Po, po. Po, kush në atret? Gjaferi këtu. O, Gjaferi si të kemi. Mirë falëndetë, si jeni ju? Nga ku po thret? Nga Hajvalia. Nga Hajvalia, je ofër këtu. Ne jemi shumë mirë, jemi me disponim të mirë kur kemi njerë si kurse jo. Po, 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 po. Faleminderit shumë. Jo, si një apo lodhme? Po, ka pak po lodhme, pa të, s'po bënë, mu lodh, pak me punu ma shumë. Po, po. Hajde, po, a jenë shpe, a jenë punë, zëtri Gjafer, po të pësë, po të pësë shkaku, po të pësë shkaku i bashkë, se zakonisht komunikoj shumë shpesh me plotë shikus që ku do që jetojnë, do shta në periferi, i pësë, a kam bashkë. Jo, pak, po. O, zëtri Gjafer, ka metë shigjeta asane, as knej. Pa, ne, provo dhe i herë. Që vishë të ashojmë apo livrit, vishë të apresim 10 sekunda. Nëse s'lëvizë dhe s'kallon në anën tjetër, a jeni të sigurët. Hajtë. Të ashojmë edhe një mundësie dytë. Edhe
edhe një mundësi e tretë, mashallah. Hajde. E katërta herë me ju? Ai, u po shumë. E, kanë erë dhe botë shtu shoma. Ajde, për të pasë të në herë, zëtë Rigja Fel. Ajde, ajde, ajde. Zëtë Rigja Fel. Fatë herën tjetër, të përshëndesë shumë, pasë një ditë shumë të lumëtër. Faleminderit, presim herav të tjera. E marim edhe një telefonues i fundit për sot. Lorina, derisa të bëj gati grafikën, se Lorina kujdeset me vendosë grafikën, ne do e marim edhe një telefonues. E kemi dika apo jo? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, Zoj, si të kemi? Mirë, përshëndetje, a i në mirë. Mirë shumë, kush në atërët? Mira prej Gushtrije. Mira të përshëndesim shumë. Të urojmë shumë fat një kosesht. Përshëndetje. Bravo. Mira, një pak u start nga Artmoshën shkon për ty. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Mira. Tra muaj abonim nga Artmoshën është dhurata e fundit për ditën e sotme. Faleminderit. Pash një ditë të bukur, Mira. Tung, tung.